Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën e gjuhës shqipe do të marrim mësimet. Poezia Arasyu Posushua dhe legjenda për Apollonin. Rezultatet e të nxënit. Do të lexoni poezinë me ndjenjë dhe intonacion. Do të tregoni përmbajtjen duke i përgjigjur pyetjeve. Do të dalloni figurat letrare të epitetit. Do të tregoni se çfarë është legjenda. Do të shkruani një legjendë për një vend ose hero. Do të analizoni elementet e vërteta dhe fantastike të legjendës. Fjalët kyçe që do të përdorim gjatë kësaj ore mësimore. Humner, princesha Argjiro, mëkoj, kamare, legjendë, gojdhëna, elemente reale dhe fantastik. Le ta fillojmë duke folur për autorin e veprës nga e shkëputur poezia. Ismail Kadareja u lind më 28 janar 1936 në Gjirokastër. Shkollën fillore dhe të mesme e mbaroi në Gjirokastër. Në moshën 13 vjeçare zbuloi Macbethin, një ndër veprat e Shakespeare-it, dhe kështu i lindi dashuria për letërsinë. Në këtë moshë shkroi tregimet e para, të cilat i botoi te revista Pioneri në Tiranë. Disa nga botimet e tij: lirika, vjersha dhe poema. Frymëzimi djaloshar, ëndërrime. Përse mendojnë këto male? Princesha Argjiro e të tjerë. Tregime, novela dhe drama. Qyteti i Jugut. Embleja e dikurshme, gjaftësia. Koha e shkrimeve, e të tjera. Romane, Generali ushtrisë së vdekur, Kështjella, Ura me tre harqe, Prill i thyer, e të tjera. Lexoni me kujdes poezinë. Çfarë mund të ndjejmë në këto vargje? Mund të ndjejmë frikë për princeshën që ju sulën turqit, urrejtje për turqi që e bën princeshën të hidhet nga shkëmbi, dhimbje për princeshën dhe foshnjën e saj, krenari për trimërinë e grave shqiptare, keqardhje për foshnjën që mbeti jetim. Mesazhi i kësaj poezie mund të jetë: dashuria për Adheun, dhimbja për humbjen e njerëzve të pafajshëm, janë virtytet e një gruaje heroin që skursen dhe jetën e saj. Analizojmë poezinë duke gjetur disa figura letrare. Krahasimi është vënja ball për ball e dy dukurive, dy sendeve, a dy frymorve të ngjashme nga ana jashtme për të ndriçuar më mirë njërin prej tyre, për ta bërë më të gjallë e më të pasur mendimin. Është një nga figurat më të thjeshta, sepse mjafton të vjen përballë fjalë që shënojnë dukuri, sende afrymor, që kanë gjashmëri dhe lidhe me lidhzat si, ashtu, si, por si, e të tjerë, për të pasur krahasim. Për shembull, në poezi, mësuesja ka nënvizuar disa krahasime, por si deti, pra e ka krahasuar me detin. Epiteti është një fjalë përcaktuese zakonisht mbi emër, që i shtohet një emër për t'i pasuruar kuptimin, duke i dhënë bukuri artistike, duke shprehur një vlerësim, një qëndrim nga autori, ose duke i vënë në dukje një anë. Në përgjithësi, epitetet janë metafora të shprehur me mbi emër. Shkëmbi bardh, i bardhë, është përdorur në mënyrë figurative, e tregon cilësi, jo ngjyrë. Ditari dy pjesëshëm. Do të marrim disa vargje dhe do i komentojmë. Për shembull, vështroi princesha krenare. Princesha qëndroi krenare. Edhe kur shikonte trimat e saj që dhanë jetë, ajo nuk u dorëzua te armiq dhe nuk u friksua. Po azihet ylli vallë? Argjiroja është e bukur si yll dhe e pakapshme si yjet. U vërtyt si yll në erë, ajo fluturoi me një shpejtësi në hymner. Edhe shkëmbi kur coptua, than u drodh u gjallërua. Heroizmi i princeshës tronditi jo vetëm njerëzit, por edhe shkëmbin. Se fëmija e saj mbet gjallë, ky varg tregon fitorin e saj mbi vdekjen, vërtimsinë e jetës. Detyrë keni për të mësuar poezinë edhe për të plotësuar grafikun organizues. Pra poezia Arasyu Posushua, do t'i përgjigjeni pyetjeve. Për ç'kohë dhe ç'vend flet poezia? Ç'ndodhi me foshnjën e saj? Si e përfituron princeshën? Që thonë gojdhënat për vendin kur ra princesha? Që bëri princesha Argjiro kur pa turqit t'i suleshin? Plotsojmë klasterin me një uri që kemi marrë për legjendën. Legjenda janë gojdhëna, krijime popullore, fletë për njerës, herojnë vende. Ka fantazi, ka të vërteta. Pasi të lexoni legjenda për Apollonin, do bëjmë analizën e elementeve të legjendës. E vërteta, Apollonia gjendet jo larg qytetit të Fierit. Pas dy rrahut, Apollonia ishte qyteti më rëndësishëm në pellgun Ardiatikut dhe më i përmendur në gjithë botën antike.
Emri qytetit, emrin e mori për nder të perëndis Apollon. Ndër 24 qytete në të gjithë botën e zetare e mbanin këtë emër në antikitet. Elementet fantastik. Nifa e zjarit dhe ngjarje që ndodhet janë elemente fantastike. Por si pas dëshirës e historianëve, dilë që kjo fantazi mbështetit mbi një fakt e real. Cili është ai? Komentoj atë. Pun të mbarë dhe faleminderit.